Rikthehemi bashkë drejt për drejt, nderuar shikues, ka nisur tashmë protesta e opozitës, të paktën janë mbledhur njerëzit tek selia e Partisë Demokratike, po kështu edhe në bulevard, tek bulevardi Dëshmorët dhe Kombit. Në këtë çast po mbrin banorët e Unazës së Re, të Astirit, shoqëruar nga ish deputeti i Partisë Demokratike Klevis Balliu, i cili u arrestua nga policia vetëm 2 ditë më parë. Këto janë pamjet e drejtë për drejta që mbrin nga disa pjesë të kryeqytetit, tek selia e Partisë Demokratike, bulevardi Dëshmorët dhe Kombit, është përpara galerisë së arteve, pjesa poshtë që shihni majtas, por edhe përpara kryeministrisë. Po, ndjekim pak ovacionet në oborin e Partisë Demokratike me banorët e Astirit. Po, është edhe Klajdi Bodmi, në një të drejtë për drejtë. Klajdi, linja për ty. Përshëndetje Nisida, përshëndetje Paruca, atëre këtu në selinë e Partisë Demokratike kanë bërritur banorët e Unazës së Re bërritje kundër kryeministrit Edi Rama duke hedhur kapsolla dhe fishe ngzjarre në oborin e Partisë. Është një atmosferë elektrizuese tashmë, jam mbledhur bashkë me takadar dhe kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha, i cili me shumë mundësi tashmë do t'i drejtohet të gjithë protestuesve para godinës së kryeministrisë. Atëherë Nisida Paruca bashkë me zotin Basha është dhe deputeti Klevis Balliu i cili para disa ditësh mori vendimin nga gjykata detyrim paraqitje i cili ishte bashkë me banorët e Unazës së Re. Ndërkohë që banorët e Unazës së Re vijojnë të prorasin vendin e deputetit Balliu dhe në thirrje kundër kryeministrit Edi Rama. Kjo është pra atmosfera aktualisht tek selia e Partisë Demokratike, sapo kanë mbritur banorët e Astirit, shoqëruar nga Klevis Balliu, po kështu i ka pritur kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha, i mbritur në selinë e Partisë Demokratike vetëm pak çast më parë, nuk dihet nëse tani do të jetë direkt itinerari për shkuar te kryeministria apo jo, nuk e di. Plas zoti Basha ose të nisen, po grupi Astirit duhet që është grupi më i organizuar në grupimet e ndryshme që i bashkohen në marshimit sotëm të opozitës, ndoshta këtu ndikon edhe koha gjatë që ata janë në rrugë, janë prej muajsh tashmë të njohur dhe shumë të organizuar edhe me njëri tjetrin. Shohim që po vinë grupe e qytetarësh në bulevardin Dëshmorët e Kombit, kanë kaluar 5 minuta tani nga nisja orarit zyrtar të kësaj proteste, duhet të theksojmë faktin që është njoftuar në komisariatin numër 1 të policisë për leje deri në mesnatën e sotme nga ana e opozitës së bashkuar, por nga policia është dhënë leje deri në orën 20:30 minuta. Pas këtij orari, organizatorët e protestës për çfarëdo lloj rasti të incidenteve do të mbajnë përgjegjësi sipas policisë. Hyn në bulevard Dega 7 e Partisë Demokratike të Tiranës në këto momente me flamuj kombëtar dhe flamuj të Partisë Demokratike, kemi banderol, grupimet e ndryshme pra zënë vend sipas një skenari në pozicione të ndryshme në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Dhe këtu janë përballë me Ministrinë e Brendshme, ku në fakt gjithmonë ndalohet për pak minuta dhe më pas vijohet tek Galeria e Arteve deri tek Kryeministria. Nuk e dim nëse do të ketë mbajtje fjalimesh ditën e sotme apo do të jetë vetëm fjala drejtuar protestuesve, kryetarit Basha. Po, ja tek hecin tashmë pasi qëndruan për pak momente për para Ministrisë së Brendshme protestuesit. Janë edhe protestuesit e teatrit, mbro teatrin. Ja dhe po, alianca për mbrojtjen e teatrit, ndërkohë që është edhe Dega e Fierit që ka mbritur. Duket një organizim ndryshe këtë herë, të paktën përse të akonde dhe banderolave. Vion të jetë në formë përsëritur edhe prania e
flamojve të Partisë Demokratike bashkë me flamojt kombëtar. Ishim me Klajdi Bodlin pak momente më parë nga seria e Partisë Demokratike, me sa duket është Klodiana Lala gati tani. Po, ndërkohë Dega e Fierit është duke lëvizur përgjatë bulevardit dëshmorë të kombit, lidhen grupe, pra secili me pankartën e vet në krye. Paruca, kemi gati Klodin. Po, Klodiana Lala shoqëron pikërisht protestuesit e Fierit duke ecur së bashku me ta. Po, Klodi. Klodi, jemi drejt për drejt të dëgjojmë. Sida, Paruca, nuk e dini se më dëgjoni? Po, dëgjojmë. Atëherë, sikur se ju shikoni, ka nisur tashmë marshimi protestuese nga sheshi Skënderbej në drejtim të sheshit përpara kryeministrisë përgjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit. Prapa krave të mi ndodhen mbështetësit e Partisë Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim, të cilët po marshojnë me këtë pankartë duke bërë thirrje Rama X, sepse qëllimi i protestës së opozitës, sikurse ka deklaruar vetë zoti Basha, por edhe zonja Kremadhi, kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim, është krijimi i një qeverie tranzitore me qëllim garantimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Ndërkohë, më pas ne kemi monitoruar situatën, janë duke u bashkuar edhe rrethet e tjera, të cilët janë duke marshuar në drejtim të sheshit përpara kryeministrisë, aty ku do të mbajë në fakt një fjalim edhe zoti Luzim Basha, kreu i Partisë Demokratike. Ka nisur tashmë zyrtarisht protesta e opozitës, e cila në fakt ishte paralajmëruar gati një muaj më parë nga lideri i opozitës zoti Basha, ndërkohë sa u përket masave të sigurisë. Si asnjëherë më parë, në fakt si në gjitha protestat e mëparshme, këtë herë policia e shtetit ka marrë masa shtesë për të shmangur incidentet e musme dhe tentativën e çdo protestuesi për të hyrë në ambientet e brendshme të kryeministrisë. Përgjatë gjithkohës, News 24 ka transmetuar live këto masa sigurie. Patjetër që tashmë protestuesit janë bashkuar, janë duke marshuar në drejtim të kryeministrisë. Vetëm e paqartë mënyra se çfarë do të veprohet ditën e sotme në këtë protest, e cila është paralajmëruar që prej të paktën 3 javësh nga lideri i opozitës. Të gjithë mbajnë vuvuzela, gjakat janë që të hidhen, flagat janë sikur kanë ndodhur edhe protestat e mëparshme. Kjo është protesta e katërt kombëtare që zhvillohet që nga muaj i shkurt nga opozita e bashkuar, e cila vendosi në blok të dorëzoj mandatet e deputetit duke dalë jashtë parlamentit dhe duke thyer në fakt parlament sheshin përpara kryeministrisë. Në të gjitha protestat e mëparshme kombëtare, zoti Basha i ka uthequr protestuesit në drejtim të parlamentit, atje ku në fakt ka patur edhe përdorim të gazit lutjellës nga ana e forcave të policisë me qëllim mos përparimin e protestuesve në drejtim të godinës së parlamentit, që sipas opozitës është një parlament i dalë nga krimi dhe për këtë arsye është në fakt edhe godina më e sulmuar nga ana e forcave të opozitës. Nisida, Paruca, nuk e dini se ka në interes nga ana juaj? Jo, në fakt ne pëndjekim të gjithë pjesën e lëvizjes së protestuesve që gjenden pas te e Klodin, tani ndodheni tek piramida apo jo? Po ndodhemi tek pjesa e piramidës, por sa duhet mund të më ndihmojnë, janë forcat e policisë të cilat qëndrojnë në gatishmëri maksimale për të shmangur çfarë do lloj incidenti të mundshëm që mund shkaktohet nga ana e protestuesve. Duhet taksojmë që janë të paktën 1400 forca policie, përfshirë edhe Gardën e Republikës, që është angazhuar për mbarbajtjen e protestës së sotme, një protestë e cila është paralajmëruar të paktën 3 javë më parë, ndërkohë që pritet pak më vonë që protestuesve dhe mbështesve tu bashkohet zoti Basha, si dhe ish deputet të Partisë Demokratike, të cilët sikurse theksova dhe më herët, kanë djegur në blok mandatet për të dalë dhe për protestuar në rrugë, sepse e konsideron opozita qeverinë e zotit Rama një qeveri ilegjitime, që si pas saj nuk ka më legjitimitet për qeverisur, e do duhet që zoti Rama të lërë karriken e ti për t'i hapur rrugë si pas opozitës, zgjedhjeve të lira dhe të ndeshme, zgjedhje të pandikuara nga krimi organizuar. Kjo është kërkesa themelore opozitës, edhe pse protestat e deri tanishme nuk kanë dhënë në fakt rezultatin e pritshëm nga ana e liderëve të opozitës. Është një protestë e cila pritet nga burime zyrtare të gjatë jo më shumë se 3 orë, megjithatë nuk mund të jemi kategorik në këtë pikë, për sa kohë që askush nuk jep një përgjigje të saktë. Po mënyrën se si
është organizuar e gjithë protestat, cilat do t'jenë lëvizjet e protestuesve dhe ku do shkojnë ata, sepse kemi patur gjatë protestave të fundit disa lëvizje surprizë të kryera dhe të realizuara nga ana e liderëve të opozitës. Por sigurisht kjo është situata, forcat e policisë janë stacionuar tashmë përpara kryeministrisë dhe sigurisht janë ndodhen pas barrierave metalike të vendosura për gjatë gjithë protestave të fundit. Kjo të tekstojnë që në momentin që protestuesit afrohen të dera e kryeministrisë, sigurisht që ka një tentativ të tyre për të ngjitur të paktën simbolikisht në dyert e kryeministrisë, sepse është thuaj se e pamundur për këta të fundit të depërtojnë brënda ambjenteve të godinës për sako që dera kryesore e kryeministrisë është e blinduar tashmë që në protestën e parë kur ajo u shkatuan nga ana. Do të shkojmë Klodi tani, do të shkojmë në një tjetër pikë të